Patjetër. Edhe një pyetje për fond para se më shkoj me bllokun e dytë të marketingut dhe më kthyn në fond drejt. George Sorosi po thonë që ka humb, pse? Po lajmën unë e postova, s'po thojnë, po thonë. Hë? Pse? Ka përfundu karriera e ti. Nuk do të shfaqet më? Jo, nuk besoj, vetëm në rasën të ndonjë sozije, edhe pse në ditën kur unë e shpalla lajmin si që Sorosi është burgos në Gjenevë dhe është shpalli humbu në Gjenevë të Zvicrës, të njëjtën ditë kryeministri Rama në Tiranë e ka ul flamurin në shtiz, në gjysëm shtiz, në emër të viktimave të Greqisë. Edhe pse viktimat e Greqisë patë ndodhë rasti i trenave, i aksidentit patë ndodhë 3 ditë për para. Pra ti po thu që e ka ul për Sorosi? Për Sorosi se ajo është baba i ti. Po, edhe dashnori është djali i Gjorgjit. Dashnori? Dashnori Edit. Pse, po mënan që e dera u ma është për derast? Jo, ka dashuri nda i ti, shfaq dashuri shumë të malë nda i ti. Unë s'kom qenë krevat me ta me ditë se shka bojnë ata aty. Po ti thua është dashuri ti? Po e kam pa që e ka një dashuri të par excellence. Kjo dhe më thotë që e dera u ma është hama? Nuk e di, duhet me vërtetu, po nuk përjashtohet mundësia. Kishme shku me blokë dytë marketingë dhe shme këtuj në pjesën e fundit. Marketing, themi pas pa. Jemi këtu për e blokë të dytë marketingën bashkë me dy mësaferët të ndërrumë sonte që edhe neve në kanë ndërrumë me pjesëmore. Faleminderit shumë që kini orë dhe kini gjithë ku. Faleminderit për ftesën, Zoti ju ndihmoft. Jeni faleminderit shumë. Jemi minutat e fundit, shkurtimisht një pyetje hoqë se të mbeta bërsh. A lejohet sipas fesë islame me udhëheqjet e një atest? Për shembull, kam dëgjuar shumë raste ku thonë që Albin Kurti është atest. Ndoshta ju atest, agnostik. Nëse është agnostik, a lejohet me udhëheqje qeverinë ai? Je të fol për qeverinë e Kosovës? Absolutisht. Natyrisht se po. Lejohet, a? Po, a është haram si pas fesë islame? Jo, asë një kashore. Pse? E imi të folë për sistemi politikë të Kosovës. Po. Natyrisht se lejohet. Po, si pas fesë islame, një atest më të leqë shtetin, a lejohet apo ju? Tash, nëse thue shtetin islam, është përgjigje tjetër. Pra ndaj po të pysë, a kemi të bëjmë për Kosovën, a i të pytë për Kosovën, me sistemin evident politikë që e ka, po, apo për shtetin islam. Po të kuptojnë. Natyrisht se po të kuptojnë që Kosovën nuk ligjet me shëriot. Jo, ndeshta tjetër pytja ke që tjetër. Po. Dhe mos si pas fesë islamën, në kështetë që po jetujmë tani, me ligjet të kushtetutës të Republikës Kosovë,